Disa qyla si kuptojnë këto sene dhe kanë lokalizu Zotit me një pjesë tokë, ose stakfirullah, kur ka i fali, Zot. Stakfirullah, ti te shtaj fali shqip, te stakfirullah. Stakfirullah është e Kuranit. Edhe po është arabisht veç? Nuk është arabisht, arabisht edhe Kuranit kanë dalim. Kanë shumë dalim të madhë. Shumë dalim të madhë. Pra, kur vim të njëgjit, apajtu është pyjtë njëgjit. Kur vim të kim pyjtë atë natë në debat, edhe kjo është intelektual, është edhe i fushës matematikës, ka shkujtë edhe libra, mund kemi dalime, pse mungesë të informacionit, vinë edhe dalimet, po mujmë arë dhe konfliktet. Fjala din, të edhe që morë Allah probin me vetimi demonstru këto sene. Po. Fjala din, përmenet në Kur'an. Fjala fe, nuk përmenet në Kur'an. Çka do thot fjala din edhe fjala fe? Fjala din, për herë pare kemi të ajeti 4 i surës El Fatiha. Që do thot? Maliki jomi din, sunduosi ditës gjykimit. Së kur tjetë fe, së shumica o gjallarve, mendojnë se din është fe. Dhe unë jam qliru, se për para këmi thësha shokve në Kairom, të ishin tem kimo djekë zë jam gjëhnemit për Shqiponjen. Së më të ishin sorës. Shumë e vërtet, nuk e dojnë. Shumë me ndeshme me dalë me pranu që nuk e dojnë, nuk e kanë ndeshë. I dojnë shumë, ma mire prënaj mu djekë për Flamurin, për Shqiponjen, për Skenderbejën, për Nën Terezën, se sot ti që je kurvar bashkë me mu. Se këtë janë kurvar. Jo, do të me fërë drejtë. Ko gjëllorët korona? Aj, s'diskutuat e ma verë. Po është të fërdu se kjo? Pjesa dërmuse e dine. O gjëllorët janë njerës si ton njerës. Dhe më thonë, njës ka gjithmonë. Njës ka të ndershëm, njës ka të hojna, njës ka... Për nga e të shpikën 4 gram. Kush e ka të shpikët 4 gram? Kur kënë Kuran nuk shru në Zotë, një marë 4 gram e një kuror. Nuk shru në Kuran që këtë? Jo, marë që fati. Marë e profetit ja kanë bo 13 gram. Bletë që një e kanë bo kazanov. Ne do të me kërku falje. Të Zotë. Bletë që një, a e ka jetu me Hazreti Hatixhe 25 vjetë. Ka jetu një jetë ndeshme, këto me librat Bagdadit ja kanë bon, për shembo, 13 gradë, pjeson 11. Dhe kërë e merë e ledzon Kuronin, i merë i dishifron gjithë Zejdun, nuk është e mërë personalitet historik, asa e Bulehebi, ati që e pëthojnë, te betje da e bi, lehebi unë vetë. Unë e di që ta shë kam shtirë, mi pranua vlo, po është ma mirë më athonë shqiptarët vërtetën që është Kuronin. Ato janë duka dzu libra tjerë, që s'kan kur gjotë bëjnë me Kuronin. Pra Kuronin stëtë mi morë 4 grafë? Jo, marë që farëti. Jo, marë me një Kuronin mi pas 4 grafë. Asë që bëhatë fjallë për grafëti. Orë surja e 4. Ne kretë kemi mendu se surja e 4 e surja e grafëve. Si mundet Zotë i qijeve dhe i tokës mi krahasu fëmijët dhe grafët me kuajtë. E kia jetin zujën e linnas e din këto qëka se më shtë merë në përkëthimë Allah. Merë është. Pra ti përdu përkëthimës është po mirë? Hemzeja nuk është pjesë alfabetit gjuhës Koronit. Alfabeti i gjuhës Koronit nuk ka egzistu para zbritjes Koronit. Pësukët tash, fjallori i por, vulliminos, i arabisht, Ibn Mandhur është dikon shekullën e 10 një majtë. Dhe me thonë, Ishak, Ishak, janë 100 vjetë pas vdekjes profetit. Dhe me thonë, ne e njohim shumica, këtë njohim një Muhammed Bagdadit, një Muhammed Meshpat, një Muhammed Kazanov, me 13 grafën, në Kur'an nuk është, ai Muhammed, Kur'an.